Pak ditë përpara ndeshjes së parë të kombëtarëve shqiptare përballë Italisë në Euro 2024, më shumë se tifozët shqiptar, ata që do e shijojnë më shumë duket se janë deputetët e kuvendit të Shqipërisë. Seanca plenare e këtë javë nuk do të zhvillohet të njëjtën siç do javë, por një ditë më herët pasi shumë deputet do të nisen drejt Gjermanisë për të ndjekur Shqipërinë në kampionatin evropian. Disa prej tyre do të udhëtojnë me makinë pasi do të ndjekin Shqipërinë në 3 ndeshjet në fazën e grupeve, përveç ndeshjes hapëse me Italinë edhe ato me Spanjën e Kroacinë. Për këtë arsye edhe javën e ardhshme nuk do të ketë seancë plenare në parlament. Një pjesë e mirë e tyre do të udhëtojnë që të njëjtën drejt Gjermanisë, edhe për këtë arsye kuvendi ka menduar t'u bëjë atyre një dhuratë. Seanca e parashikuar pikërisht për të njëjtën është shtyrë për të mërkurën, ndërkohë që ata që do të qëndrojnë më gjatë për të parë edhe përballjen e dytë me Kroacinë kanë mësuar se edhe javën e ardhshme nuk do të ketë seancë plenare. Të pyetur për mediat, ata kanë deklaruar se do të udhëtojnë me makina për në Gjermani për të pasur më shumë mundësi të lëvizin nga data 15 pas ndeshjes në Dortmund deri më 19 qershor kur do të zhvillohet përballja me Kroacinë në Hamburg. E për këtë arsye, duke qenë se rruga me makinë zgjat rreth 24 orë me ndonjë ndalesë gjatë natës, kuvendi e ka afruar seancën për të mërkurën, me qëllim që të shtunën të gjithë deputetët që kanë blerë biletat atje në stadium. Në këtë mënyrë, këto 10 ditë turizëm në Gjermani mund të konsiderohen si një pushim i vogël për deputetët, përpara se të rikthehen në fund të qershorit, të punojnë deri në fund korrikut e më pas të marrin pushimet e verës deri në fillim të shtatorit. Pra ditën e sotme kuvendi do të mblidhet në seancë plenare. Në rend të ditës, sipas dokumentit publikuar në faqen zyrtare të kuvendit, është edhe projekt ligji që parashikon rritjen e pagës së gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Seanca plenare pritet nis në ora 10. Ndërsa në rend të ditës janë tre pika, së pari do të diskutohet raporti i veprimtarisë komisionerit të mbikëqyrjes së shërbimit civil, më pas janë dy projekt ligje. Fillimisht sipas rendit të ditës do të diskutohet projekt ligji për aderimin e Republikës së Shqipërisë në protokollin për ndryshimin e nenit 50A të Konventës Aviacionit Civil Ndërkombëtar, si dhe në protokollin për ndryshimin e nenit 56 të Konventës Aviacionit Civil Ndërkombëtar, dhe në fund do të diskutohet projekt ligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 8577 datë 10/2/2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë të ndryshuar. Në nenin 17 të ligjit për gjykatën kushtetuese propozohet që neni që parashikonte se paga e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese të ishte e barabartë me pagën e kryetarit të gjykatës lartë, ndryshohet dhe rroga tashmë bëhet sa 96% e pagës presidentit plus 58% shtesa për shkak të natyrës së veçantë punës. Pra paga e antarit të gjykatës kushtetuese bëhet 644.000 lekë të reja, ndërsa drejtuesi i gjykatës ka 20% shtesë për shkak pozicionit dhe paga e tij arrin në 773.000 lekë të reja.